është që mund të imagjinoni që gjithë ky arsenal të përdori do të ishte një tmerr për qytetar. Me qartë. Zoti Sadiko, do të kthehemi përsëri edhe ta vazhdojmë bisedën, mirë po tani kemi edhe një lajm pra të fundit ku edhe ministri i punëve të brendshme pra Gjeral Sveça ka reaguar në rrjetin e tij social në Facebook. Kemi pamjet Luc Rezhdin që edhe ti vëj për nive pamjet këtu në dalje. Ai ka thënë që në pamjet më poshtë është Milan Radojčić, në kryetari listës serbe, po ashtu pjesë edhe listës së zezë të SBA-s dhe mbretërisë së bashkuar. Kryekrimineli Radojčić ka qenë udhëheqës i këtij grupi terrorist dhe i sulmit ku mbeti vrar polici Afrim Bunjaku. Kjo është edhe një dëshmi tjetër mbi veprimtarinë e tij terroriste ndaj Republikës së Kosovës. Nën kryetari listës serbe është prijës i sulmit terrorist dhe grupit të terroristëve. Harta e sulmit terrorist po qartësohet çdo ditë. Aleksandar Vučić përmes listës serbe dhe këta përmes nënkryetarit të tyre Radojčić kanë ndërmarrë veprimin terrorist kundër rendit juridik dhe kushtetues të Republikës së Kosovës, duke tentuar të destabilizojnë Republikën tonë. Pra lista serbe e sheh pjesëmarrjen e saj në Kosovë vetëm në mënyrë terroriste, ata dështuan. Ndërkohë pra sot ditë e zi së çpallura sot nga Serbia dhe lista serbe janë tashmë vullosja e autorsisë së këtij organizimi, pra ka shkruar kështu Sveça në rrjetin e tij Facebook. Pam pra dhe disa pamje pa koment, të cilat edhe ndodhën pra edhe për të cilën 5 minuta më herët ka reaguar edhe ministri i punëve të brendshme. Gjithë ky sulm terrorist tash tutje qytetarët e Mitrovicës së Veriut, çfarë do të bëjnë, çfarë kërkojnë nga shteti që ndoshta të dihen më të sigurt dhe të mos dihen të friksuar përderisa edhe jetojnë atje. Flok shteti si strukturë është mendoj i ka dhe dikasteri të tjera. Shpresoj që policia ka kry punën e vet, dhe ministri i punëve të brendshme ka kry punën e vet, po lutemi, prap bëj apel edhe si qytetar që dikasteri të tjera tani të vinë. Beso, unë tham edhe nga ky vend që është e nevojshme, ndoshta edhe e pash shkarozën në një pamje të mirë që ishte ku policët, pasi Banska është rrethekuar këtë ditë, ishte një fotografi e mirë që shpresoj që do të ishte mirë të çohet edhe mesazh që edhe policia është duke për kujdes për fshatarët që jeton që kanë çkep pak ushqimore, edhe ka qenë një apel i policisë që të afrohen ndoj banor që kanë nevojë deri tek punktet ku policë dhe du të përcjellin, kjo është për njerëz të cilët kanë nevojë për tretment shëndetësor. Tash bëj apel që pikëspari që edhe ministri i shëndetësisë Armen Vetia të jetë më afër banorëve, pikërisht këtu duke ardhur këtu se kam as konfirmuar do të pa bënë dekresion, më thirrën një banor nga lagja e Bosnjakëve, e cili e ka vajzën, e ka pas vetë në konvikt, tash nuk ishte dalë listën konvikt. Mundesh me para mendu tash ka ndodhur ajo vajzë e cila e ka pasojën se shtëpinë e ka në ruj pe janarit nuk ishte ndemuar në sanim, edhe sot ka dalë lista e konviktit, shpresoj që nuk është definitive, shpresoj edhe që kjo informatë mos jetë sakt, po dikush mendoj që në ata studenta që janë pe atyre komunave që të kenë një tretman dinitos, po dhe qohen nga kjo apel bëjt që psikiatra, psikolog, po dhe mjek të vinë që ti trajtojnë banor të cilët janë të traumatizuar. Edhe kjo traumë shkon në 4 komunat veriore, është po ashtu në via erore nuk janë larë këto katunet Caraj, Kosovë, Bistrisë, ku janë një krismat. Edhe pikërisht tash atyre banorëve duhet ju tregohet, të qohet mesazh që edhe dikasteret tjera janë, edhe ministra të tjerë, qeveria nuk e ka vetëm ministrin e punëve të brendshme, po janë edhe ministra të tjerë, edhe bëj apel që të kthehet po mendoj shpresat tek banorët, po edhe të natë kuptimin e plot fjalës që pse jo edhe ministri Nena Drashić për komunitet dhe këthem të mendoj për komunitete, pikërisht të jetë ma ofër të gjitha komuniteteve dhe të ofrojë ndihmë. Ka këtë pjesë edhe banor të cilët për momentin janë të izolumë, është një fshat po mendoj mes Banskës edhe Leposavicit me një emën kratë. Rëvat, s'ka ku jenë komuniteti Bosnjak, atë janë të izolumë, atë duhet të shkon të ofrojë këtu ndihma, edhe ndihma mjekësore, rastisi që ishte edhe një rëbesh i madhë shiu, po ku është e mirë, po që
të ndihmojnë edhe qytetarët, edhe të kthehen, ndihma edhe të tregohet që po, shteti funksionon edhe shteti pjesë janë edhe Ministria e Punëve të Brendshme, po janë edhe resorë të tjera, të cilët duhet këto çaste të jenë pranë popullit. E qartë, po me këtë skenar të fundit, sepse jemi mësuar të shohim që çfarë do lloj organizimi që ka qenë ndoshta nga lista e serbëve në të kaluarën protestat, kanë dalur edhe qytetarët serbë të pjesës veriore të vendit tonë në protesta. Dashën e zeshën ashtu siç është thënë, pra ata kanë dalë dhe ju janë bashkangjitur. Në këtë herë nuk është se pamë ndonjë pjesëmarrje të tyre edhe bashkëngjitje në këtë sulm terrorist. Çfarë mendoni ju, a janë kanë kuptuar faktikisht edhe serbët e Kosovës që këto skenare, të themi këto sulme duhet të ndalen dhe nuk janë të drejta, apo çfarë po ndodha, ka përçarje edhe këto? Pa hyn përçarje fatmirësisht dhe fati pëslim që nuk janë involvuar. Fatin këtë fatkeci, gjarë e gjithë ka ndonë në ko kushtimisht të ko pa ko, ka qenë po mendoj 3-4 po mendoj mbrëmjes. Edhe pjesën tjetër, do të citoja këtu një gazetar, një kolegë të juve Branimir Kastriqin, i cili në Facebook ka shkruar, krismat kur janë dëgjuar në Banjsk, në Mitrovicën Veriore, kanë qenë disa krismat tjera, kanë qenë darsme. Njerës kanë tentu të jetojnë. Dutë këtë pjesë ndoshta ma shumë pa ikë për gjithësis, po mendoj që duhet komuniteti serbe dhe vetëve disot. Edhe është duke paguar dhe çmimin e kësaj që ka qenë vetëm një subjekt politik. Edhe këtu na shpresoj që duhet të jemi më të kujdesshëm se të njëtë në kohë po ndodhë 6 komuna, jashtë komunave veriore u dheqin pikrish nga lista serbe. Edhe duhet të ndimot edhe atë pjesë se ai që është kriminelli e ka vendin burg, i qmendur, i qmendori, kërsi qytetarit të lirë të jepët, këto pa të keqin e kuj, edhe pa u keq kuptu, edhe qytetarit serbë jenë vedisu, nuk, edhe në barikadat, edhe në telashet, unë po flasë për një periudet pak më gjatë, po edhe në këtë profesionin e ju, mund të imaginoni sa kërsnimi, edhe sa fështirë ka qenë edhe, po mendoj kushtimisht, edhe pa mundur gazetar të i përcjellin. Po prej ju është ndruar edhe këtë qëci që Vesa ka majtë edhe qytetari sërbi cilë është i lodhur. Këtu do të theme kompetencë plus se kam kontakte edhe me komunitetin sërb përshkak detyrave që i kemë, edhe përshkak në bazat i dorën ndalë në teren, ndalë në komunën veriore, do të kemi kujdesen ndaj tyne. Pasi edhe ta e nduke i kaluar në telashe. Une themë, kur kam fillu para 2 vite, flakum thonë, na du të ndimojmë demokratizimin e komunitetit shumë i cerë. Mi po barën e banaj komunitet. Aj komunitet duhet që të vedisot, edhe po vedisot, fatmirësisht është e mira që nuk po bim prej e akteve terroriste, se mund të imaginoni, po të bët kjo, do të ishte problem. Plus shto këtu me këtë arsenal të frikshëm, une, kur përmendit lufta, unë këm studiu në Kroaci, edhe di që ka është lufta, edhe në Bosne këmë përqil, edhe në Kosovë këmë përqil luftën, edhe këmë qenë pjesë marës luftë, e di që ka është lufta. Lufta nuk sjell të mira. Mirë po, duhet që të ndimot edhe komuniteti Shumicë, në komunet veriore, komuniteti Serbë, mirë po barën matë madhe e banë komuniteti Shqiptarë që nivel që ndëror jemi. Po, kanë filluar të vedisohen edhe komuniteti Serbë verit Kosovës. Po, pa tjetër, mirë po, këj vedisim po kushton edhe me gjak. Po, ka të vram edhe për i komunitetit cerë, peshini, edhe është i vram edhe policinë e detyrë. Në gjdo, po mendoj sistem, kështë akë terrorist, terrorizmi bjen barë edhe... E qartë, po në këtë aspektin e serve të, pra komunitetit serve të Kosovës, ata kanë filluar të vedisohen që edhe ata mund të jetojnë të lirë dhe me gjitha drejta të cilat edhe ju siguruan si pas kushtetutës vendit tunë, po pa muar urdra nga Beogradi zyrtar. Në këtë rast, a kanë filluar edhe ata të bashkëndjenjë dhe vetën si qytetarë të Republikës Kosovës? Pa tjetër pëndodhen procesit... Apo endë friksohen edhe duhet të t'izbatojnë do shta urdrat? Po, shifë e tashmë vartë... Se të ju keni kontakte me ta për dit, për ata pra po përsëritna, me ligjë, terrorizmi është vepër shumë i shëmtuar, vepër e rëndë. Duhet të shkohet deri në fund, të gjinin kushtin urdhërrënësit, të gjinin komplet struktura edhe të amnistohet edhe kjo mos të jetë në bazë etnike. Terrorist është terrorist edhe mos të kaloj kjo, po mendoj, pasi
pasi po flas të rrezikojnë potencialisht janë banorët e shqiptar dhe të tjerët, pra komuniteteve të tjera të cilët jetojnë në këto katër komuna. Unë flas duhet si komunitet shumicë ta marrin përgjegjësinë se në Kosovë, në Republikën e Kosovës, në këtë Republikë të Re, 96% janë komunitete shqiptare dhe komunitete tjera. Na duhet ta marrin përgjegjësinë. Edhe këtë pjesë ndoshta do ta shfrytëzoj momentin të tregoj flakun e di që viteve 90-ta të thanonten problemet kanë filluar pikërisht në regionin e Mitrovicës. Se dhash zoti që atje të përfundoi. Mirpo ka ekzistuar një solidaritet këtë Kosovë, familje. Unë e di rastet ku më takuan njerëz për Uniku, të cilët kanë mbajtur familjet në Mitrovicë. Po edhe këtë bëj apel edhe komunave tjera, edhe digastereve tjera që të ndihmohen katër komunat. Po këtë bëj apel edhe komunat ku janë komuniteti serb, të vi Graçanica, të vi Shtërpca, Klokote dhe të ndihmoj komunitetin serb në veri, të jetë modele, çfarë do forme, drejtorët e ndonjë digasteri të cilët janë për momentin ne kemi të lashet kyçe që është flak në katër komuna, nuk kemi administratë komunale. Bëj apel që këtu qeveria të fokusohet dhe të jetë më afër edhe të kalojë kjo gjendje kaotike të japë shpresë, o qoftë me aktivitete kulturore, sportive, ekonomike, shumë gjëra të cilët do t'i bëjnë edhe në fund ditës që ta hetojmë Kosovën si vend të tyre të gjitha komunitetit. Edhe komuniteti serb i cili në Kosovë është komunitet jo shumic, po në ato katër komuna është komunitet shumic. Edhe të mbrojmë edhe ne që jemi atje të kemi shpresë që Kosova, edhe jemi edhe në pjesë e Kosovës, këtu flas për komunitetin shqiptar, po edhe të gjitha komunitetet tjera të cilët jemi duke ndarë fatin e Kosovës. Edhe së fundit të shtoj, komuna veriore Mitrovicës, prap të komuna, është komuna më e re në Republikën e Kosovës. Është na i kemë 10 vite, po mendoj, si komun, edhe prap bëj apel që të ruhet komuna, edhe të jetë një shembull i mirë, edhe nga dal që të integrojnë gjitha komunitetet, edhe të ndihmojnë të gjitha komunitetet që të dinë Kosova realisht është e vogël, po duhet që ti tekaloj këto dhe të tregoj që është e madhe në tekalimin e këtyre gjërave, edhe të jemi edhe ne solidar, posaçërisht ti mbrojmë po mendoj komplet Kosova komunitetin pa kit serb që në atje, kurse ty japët edhe mundësia që ai komunitet serb që mos të hakmiret në komunitetet jo shumë që janë atje. Si ty japët hapësirë, çfarë hapësirë ty japët që të mos hakmiret, sepse hakmarja sido që të jetë nuk duhet as arsyetuar, as çfarë hapësirë. Flas në pjesën praktike, në modeli mirë që është bërë në komunën e Graçanicës, Klokotit, Shtërpës, për momentin të afrojnë ndoshta Ministri Administratës Publike që të bjen shërbys civil, ju mund të imaginoni që katastër me gati po kalim që një vit e gjysë. E keni fjalën prapë për institucione dhe mirë funksionimin. Po, prapë flas për institucionet të Republikës Kosovës, që kras policëve të qojnë edhe ekspert me ekspertiza, ndryshme të cilë do ndimojnë në te kalimin e këtyre qasë. Une po të regoj sot, duke arë këto, kanë probleme kanalizim, me usjelës, ka probleme me banorët për nëbytër, lagja e bëshnjakve është lagja multietnike, ku në nuj kanë qenë edhe komuniteti serb, shqiptar, roma, shkali, egyptian, gjithë. E tjetë një model që po, është ndimuar, i ndimuar gjitha komunitetet, janë të ndimuar drejtartë në nënkryetarja e komunës veriore është nga komuniteti serb. Kem drejtartë komunitetit serb, të ndimuar ata, në mënyrë direkte ata, në mënyrë indirekte do të ndihmojnë të gjithë qytetarët. Atëherë, zotin Sadiku, ju falenderoj shumë për kuan që gjithet e shizot pjesë a live të diskutuam në eve dhe të kuptojnë edhe për nga afër gjithë gjendje në qytetarëve, pra shqiptare, serbe dhe në verit vendit tonë. Falimderit. Edhe unë ju falenderoj dhe shprej falenderimin edhe një lëvdat për ju gazetarë të cilit keni qenë teren. Po i shojnë pamit edhe realisht jemi bërë, po mendoj një pik referenti ku informatat të besushme jemi duke marë pikrish nga ju edhe jeni ofër banorëve dhe shpresoj që t'jeni edhe ma ofër që të mund t'i shprim brengat halet e tyre. Po pa tjetër, me shumë nëci, falemderit në njerë, zotë Sadiko. Shikoj së ndëruar një, tani do të ndryshojmë temë, do të kalujmë të punëtorët teknik të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, të cilët edhe kanë protestuar në shenjë pagnacie të trajtimit të këtyre punëtorëve, lidhur me pagat